Të martat ne kemi lënë të rezervuara për mbresat e njerëzve. Ju e dini tashmë që kolegu im Abas Krasniqi çdo javë na sjell këtë reportazh më të vërtet shumë të këndshëm me personalitete të ndryshme që i rrëfejnë mbresat e tyre. Kësaj radhe, rrëfimin e vet do ta sjell për ne një veteran i arsimit. Është fjala për zotin Recep Molliçaj, i cili tregon kur kishte nis klasën e parë. Kishte nis klasën e parë kur ishte 9 vjeç. Dhe kujtimi i tij par nga dita e parë në klasën e parë nuk është as fletoria, nuk është as mësuesi i mirë i sjellshëm, por është kamxhiku i mësuesit. Më pas ai rrëfen edhe për ditët e vështira kur prindërit ja kishin ndërprerë shkollimin për art e deri te historia e tij e dashurisë që ka qenë sa e bukur, por po kaq edhe e vështirë. Rrëfimet këndshme na sjell zoti Recep Molliçaj, le të ndjekim bashkë. Shikues të reportazhit të mbresë, tashmë çdo javë jemi duke udhëtuar në kohë, jemi duke udhëtuar në përvende të ndryshme të trojeve shqiptare. Kësaj radhe jemi në fshatin Luk të Epërme të komunës së Deçanit, ku është lindur dhe është rritur veterani i arsimit Recep Molliçaj, e i cili do t'i ndajë mbresat e tij nga koha kur është shkolluar, edhe ka qenë mësues në këtë fshat e deri në ditët kur ai është dashuruar. Një rrëfim shumë breslënës për dashurinë e tij të fshet, por që në fund ka rezultuar një rrëfim shumë i bukur i dashurisë. Në minutat në vazhdim, me Recep Molliçajn udhëtojmë në kohë në komunën e Deçanit. Mbresën e parë, protagonisti këtij emisioni, zotëri Recep Molliçaj, ka vendosur të na dërgojë te objekti i cili është para neve aktualisht, te shkolla ku ai ka filluar edhe rrugtimin e tij për arsimin. Zotëri Molliçaj, pse ke zgjedhur pikërisht shkollën si mbresën tuaj të parë për shikuesit e televizionit 21? Po, pyetje lehtë është kjo. Shkolla është institucioni ku kom marrë s'pari dijen e kom marrë, shkollimin, arsimimin, pastaj shkolla është vendi aty ku jam taku më shumë ti me shok, kom kriju shëqnim, me thmit, me moshatarët e mi, e shumë shumë kujtime tjera që më lidhin me këtë shkollë, sepse këtu ka zgjatë dikon 8 vite, afer 8 vite ka zgjatë shkollimi jem, edhe jeta e jeme që lidhet me këtë objekt. Edhe jam shumë i gëzushëm që ky objekt ende qëndron në këtë mënyrë kështu stoike, edhe që ende këtu fëmijët tanë marrin dituri, marrin arsim dhe shkollohen. Ka qenë mas luftja, atë lufta dytë mundore, kryme luftë mundore. Dhe jemi në zasë në shkollë, nuk koni regullë dhe atëherë. Unë konkretisht kom fillu e klasën e parë në moshën 9-vjeqare, sepse i herë lufta, mas të ndenë e prindit, edhe kanë shef minë më smequr në shkollë, që nuk ka qenë rast i rallë, këj po shumë raste ka qenë që prindi e kam shef minë më smequr në shkollë, jo se për punë të shpisë, me rujtë baktinë, be ka pas edhe prind që kanë mendu që fëmija nëse shkollohet, ka me humb, ka me dalë për shpije, ka me humb. Edhe jënë konë shumë arsynë ashtu. Si kujtim, është i herë vet ardhja ime në shkollë tu, shok të mi të fshatit tim, në kryme me Ali Sutaj, ndjes pashtë, një gazetari mirë njotën, ka në arë si ka përësit me përësin e mësusit, ka në arë në Lukë, edhe kanë hi në borë, edhe kanë taku nanën time, ndjes pashtë, dhe i kanë thonë, oj në nashkurtë, ne kemi arë nga ka qumë mësusi me marë Recepin me qumë shkollë. Nona ka reaguë, është friguë, sepse baba ka qenë shumë i shtirë, ka reaguë, ka thonë shumë nëse pionina i njeri, e dele ju re se Recepin nuk e lënë me shku në shkollë. Edhe
Alia me shok kanë fillu mu tërhek për oborit, po unë ja kumë bo me shenja që prit me dikun atje se tash unë e iki diqysh edhe di. Edhe faktikisht jo mik, i kumë bashkan gjatyn edhe marë në shkollë, mësusin e parë, kumë pas në këtë klasë, Zef Arshikun. E kom një kujtim, aqë sa është i dhimshëm, po është edhe kujtim i mirë, që orën e parë me ka rafë mësusi, sepse ata shokët e mi që isha ullë në bankë, me ta fundë bankë, aso isha maj gjatë, jenë nëndë vjeqarë, ata shokët e mi bënë, e bënë i shërë, bënë i të pa mirë, mësusi reagoj, por nuk diti ku shë bënë, edhe kur pyti aty se ku shë bënë i kë shërë, ata bënë me gjesh për meje, e mësusi më qiti, më shtini mi datë të mathmet, më tha zbathu, aty kom një qalën zbathu për herë të parë, edhe me rafi, me atë kam gjiku në ashtaga, shka ka qene, më rafi kam dhe bukur mirë, sa që unë e mendova, thua, do të vit jetë në shkollë. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë, një periudhë ku ju jeni ballafaquar me varfëri të skajshme, sa që nuk keni pasur as laps, as fletore, ndoshta as libra për të mësuar. Si ja keni dalë, si ja keni bërë për të siguruar këto mjete? Me një abetare, tre nxënësa kemi mësuar. E kemi marrë më randë të njani tjetit për me të shvija për me mësuar në abetare. Pas taj, me lapsa nuk kemi pas lapsa, nuk kemi pas fletore. Ne kanë dhuru, ne ka shkolla, ne ka marrë, ne ka dhonë ato. Ne lapsë ndajshim në tre vena ose në dy vena. Unë varë kë, si mas njëmë të lapsë, është fazë kishim. Në tre vena ndajshim lapsin. Një pjesën teme që e mërshë atë lapsë, për më mujtë me shkruhe, me hargju dhe në fund, mërshim e është një dronë që quëtë shtogë. Aja është për mrena, është i zbrazët, fyshtin e ka mrena. Ne mërshim e prejshim atë shtogun. Edhe mërshim lapsin, edhe shtishim pjesën e lapsin shtogë. Edhe deri sa mbetet lapsin 2-3 cm, ne e përdorshim atë lapsin. Çka ka ndodhur se të ka humbur lapsin? Oh, mos vet. Dy të këshia, në dy anë kanë qenë këshiat. Nëse ke humbur lapsin, prindi atje të pritë qortimi, besa ka herë edhe më të rrejë. Po vishë në shkollë, mësuesi na jepte me shkruë, thikë, nxjerrni fletuar të më shkruë. Edhe ti nuk shkruajshe. Mësuesi, pse s'po shkruan, ka humbur lapsin. Delko. Edhe aty e qërtimi, ka një herë dhe kam gjiki, po qërtimi po si po, sepse që shë ki hu plasë, pëse s'ke kujdes për laps. Thast e letrës që ka arë shqeqeri, krypa, orizi, makaronat të sene, me thast që ka nërë, kur shqici ka gjujt ato, ne kem shku i kemi marë ato. Bile, jemi fjallos në rrëdheti, jo unë e zuna, jo unë e gjeta, jo unë e zuna, edhe kemi shku e kemi prej me Gershon. Zotri Mulliqaj, kohë e vështirë sigurisht për të gjithë nxënësit, me gjithatë keni bërë edhe një rrugë mjaftë të gjatë për të ardhur deri në shkollë me vështirësi të ndryshme, edhe me veshmbathje po ashtu. Pik të ujt, shati ose shtëpia ime orë dikund 4 km. Ne kemi rrugë të atërë kanë qenë s'ka pas asfalt atërë, kam kanë qenë me gropa, me shi, me borë, me balë kanë qenë pletna, kemi utu ma ato pingat, e marrumë, që ne kanë marru nonat e tona për lekure, dikur kanë dalë këto prej gome kanë dalë, sa ne kemi utu. Po, ne e gjënëshim një zgjidhje, e gjënëshim për marrë në shkollë, më nanet koma e nëzete dhe pastra, e gjënëshim zgjidhje. Kur nishim për shpije, o pingat pash me qarapi, mërshim, ishtishim në qantë, e i mërshim me veti dje i këtu. Këtu ka qenë një kanal i ujtë, ka kalu këtu afer një kanal i ujtë, para dirës shkollës, ku dhishim tu, u ullshim, i lajshim komti, pasëshim komet, e i mashim ato, edhe dhishim me klasë, me komët të nxeta, me komët të pastra, jo me komët të lagta, me najtë 3-4 orë, me najtë me komët të lagta, se ishte e vështirë, ishte me përbalu ato. Me gjitha të rukëtimi juaj në arsim, në fakt në mësimdhënje, nuk ka vazhduar. Këtu ka vazhduar tek fshati juaj i lindjes në Lukë, te Metepi, ku unë më tregove më herët që ende ekziston si objekt. Dhe shkojmë të dhe shojmë atje, e shojmë edhe vend lindin time atje, edhe ku jëmë rritë atje, ku jëmë lindje, ku jëmë rritë atje. Zotri Mulliqaj, çfarë lidh me këtë objekt? The që ky është Metepi në fshatin Lukë, jemi në fshatin ku ju jeni lindur? Po, Metepi është ndërtue dikun ka fundi shekullit 19. Me këtë objekt, une, si nxënës i klasës 4 ose 5,
i kom sue gratë dhe vajzat e moshura, ka qenë koha zhduke, lufta për zhduken e analfabetizmit ka qenë, edhe mund kanë caktua si njeri që kom pas njëri, kom ditë shkrim leximin e këto, edhe unë i kom sue gratë e fshatit, vajzat e fshatit për zhduken e analfabetizmit. Po kom edhe për aty kom kujtime të mëdha shumë, për shembull, unë e majsha një orë dy, e u qëke në një petu në femra që ishin pak ma qarkaloze, e thike, nuk thike nemen, po thike, o ku marë, unë e kom rrenin e majgjës, kom më shku me gatu, sot të shpia, ati e kom rrenin e majgjës, e mytë vjerë a vjerë, po kryem simin ma shpejt e më në shumë më shkuë, edhe unë e isha i tushma të për aty, edhe i rike që edhe i rike kom qenë 12 vjeqarë, edhe isha kisha turp prej tyne, edhe zha qe që gati u krye edhe u duke me lëshua në shkua. Edhe shumë e shumë kujtime tjera kom për aty në ditve, po tani, me gjitha te ka pas efektin e vetë ajo, se kam su, belem kam su me shkru edhe me ledzua. Tani do të vazhdonim të një mbrez tjetër të shkolla. Me siguri. Ne gjithemi të verat e lus, ku këtu e në majtë disa kuvende, më ndirë majtë pajtimi gjaqeve edhe shumë shumë gjare tjera më rëndësi, për të cilat i zhdash një emision i posa që me konë për këto, sepse është me të vërtet e mëriton, diçka ma shumë e mërëtën, pra ndena... Gjithësësi, nuk pëndalimi do më thonë kësaj radhe të rëndësia e këti vendit. Shkolla që gjendet prapanesh është shkolla ku zotri Molliqaj e ka përfunduar karrierën e tij si mësues. Shkollë kjo e cila sigurisht që ka mbresa të shumta, nga cila ka mbresa të shumta, por ajo çfarë unë do të dëshiroja të di, besoj që edhe shikuesit tanë, se çfarë të shtyri që të bëhesh mësues. Me mbarimin e shkollës civil maturës atër, gjimnazit Durrës, unë regjistrova në shkollë me artit në Pej. Edhe aty fillova për disa mund. Po, në gjavë një ngjarje shumë me fatkesisht e keqe për popullin shqiptar në atë kohë, UDB-ja tre mësues të ri i qiti në kufi dhe i vrav në fshatin Shishmoni i vrav, po sa kryn shkollën e mesme. Një ndër ata mësues që i vrav UDB-ja ka qenë edhe daja i babsim, Met Alaj ose Met Idrizi. Me të ndigjuar prindit e mi që kanë gjav, edhe nana edhe babaj vinë me kerë të kuajve, vinë në shpej, ku isha në internat atëra në shkollën e artit, dhe me majnë muë me të rjekin për shkollë, me motivacionin se UDB-ja, policia, Jugoslave, të gjithë të shkollumit për i vret. Pra ndena në nuk kem djallë me humbë, ti duhet më ardhë dhe me vazhdua jetën në shtëpi, me bagti, me punë shtëpije, me ato, me s'ka kemi jetu dhe i tashë. Mi thonë të vërtetën, ishte për muni një shok i madhë, ishte për muni një fatkesi e madhë, por nuk isha fuqi t'i kundërshtoja prindit, dhe u ktheva me prindit dhe erdha në shtëpi. Me gjithat e kur mendimin për shkollim se kom ljekë, ndajta një vit apo dy vite skujtohet, viti 55-56, dhe në 28 gusht të vitit 1956, me një djalë të agjës, bom biseda dhe vendosëm me darë në Shqipëri më shkullu, se zbonë me nërtë pa shkullu. Edhe kështu e murëm rrugën edhe ju drejtum ku finit shqiptarë, ku për fatkes në nëzunë ushtëria, na qunë, na drëzunë polici, na qunë pejë në burgje, na maltretunë, na mbajten dy muje diqka. Pas i dola pi burgit, në fund të shtatorit, ku erdha në shtepi, dëgjoha që në Deqanje në hapë paralire të gjimnazit, të pejës, në për me një program shkurtuma të rritur, asuqyqyqyqa i program, dhe une shkova tu Alisutaj, dhe i thash Alis,
si muna mu registru në gjimnaz me vazhdu shkollimin, sepse për ta kom dashtë edhe me hu vetën e me danë Shqipëri, edhe e më tha, qysh njesa në mëngjes, eja, unë e shkoj bashkë atje edhe ty kom e të registru. Filoha 2 vjetë punova si gjimnazist në shkollën në fillore në Deçan, e kreva nërmalën edhe kështu fillova karjerën e mësusit. Edhe nuk jam pishmon që e kreva për mësus dhe punova desa dola në penzion. Kjo shkollë, shiqo, me lije sepse unë kom lintu, i kom rritu, i kom rrit baktitu, edhe i kom lujt gjitha lojnat e fëmijës, pandena me lidhën shumë gjana për këto. E përderi sa jemi të lojrat e fëmijërisë, do të doja diçka të dija edhe për si e keni krijuar futbollin atëherë. Oh, çfarë pyetje ke bë? S'ka pas futboll atëherë. Mund ta quajmë futboll sepse na kemi lujt. Kemi lujt me topa, po topat ka qenë të lloj-llojshme kanë qenë topat. Futbollin atë s'kem pas as televizor me pas, në ekran s'kem pas, po na për me lujt futboll kemi me anë pejleckave kemi bu topat, por unë e kom pas një fat më të mirë se shokët e mi. Gjagja im në atë kohë ishte në burgun e Nishit, ishte i dënuar. Erë një amnesti e i lirun ata. Dikun ka qenë viti 50-51 i lirun për i burgit, edhe ai e kishte një djalë këtu të vetme, hastretit e kishte një djalë, djalë i ajs. Edhe kur ka dalë për burgit, i ka pyetë shokët, ka thonë, s'po di shka mi dhe djalit me qu diçka dhurat. Edhe njani për shokët, i thonë, a diçka thët, a ki po që po lujnë ata me një farë topit rumullakt, dhe që ato mi e blje mi a qu, edhe ka me qenë interesant, thët, edhe ka mu gëzua i shumë. E blenë një ato, edhe në prunë një ato. E tash është interesant arre ati të prejtë, po në pishojmë një top tilë. Edhe kërë muar me ato, në shkumë shkollë me to, këtë fëmi të shkollës u rrëthunë ato me po, që na kemi një futbol të primen, të real, të vërtete kemi një futbol. Edhe dhe të mi prek, nuk i lejëshim, që le ma me lujtë me to, po mi prek nuk i ndrojëshim me na prek, më se prek topin, se po na prish topin. Me adjarë një ajsë, fillum me lujtë me atë top, por jo gjithkush me lujtë me to. Vetëm shok të ngusht, edhe ata që japshin diçka, që japshin diçka rishvet, në mëna pagua. Cila e qëraje për me lujtë? Qëra për me lujtë futbol, me lujtë qëra. E shka ishte qëraja? Ndo një gjysë lapsi, ndo një mullë, ndo një tur arra, gështenja, ashtu diçka, diçka gjasë, ndo një bonbon, ndo një qëra, diçka, u duke për me dhonë, për me pas drejt me lujtë e me futbol me neve. Ja të heshim vretin, ke kujdes se me bok, me kalu, këtë nëllësi, kemi pagu dy molla. Edhe ata ma kishin kujdes sa so pjahin e që është pjahin. Filluam me diçka, me varfëri, me vuajtje, vazhduam pasaj të shkollimi, prap me vuajtje, me sakrifica për të shkolluar. Të gjitha kemi. Kaluam të lojat e femiris, ama tash po du me më rëfy diçka nga dashuria dhe nga njoja me bashkëshortën. O, s'ka pasat e dashuri, ma të jakon e ndalu me dashuri, ja djallë. Pikërish që ka qenë ndalu me, po du me më rëfy diçka nga njoja. Ti e ka dërë me më prallu mu në pleçnia, mërësht, e mos e kom dje me nipa, e kom, e kur ndigju, me bo me ndigju ata, diçka bot. Ama ata din që kanë pas një gjysh përparimtare dhe në atë kohë ka dash me njoft gruneve. Atër në përgjësi tome, prana. Unë e po flasë vëqë përgjësi tome. Ma bë një halal. Zotri Molliçaj, se na sollë këtu, në pikërisht e kjo ambient, për të na rrëfyer për dashurinë? Më shtine pak, emë në emocione. Kjo është jazi mullirit. Aje objekte atje është mullirit, kjo është jazi mullirit ku ka bajt ujtë. Edhe ujtë ka ardhë, e ka nu, i ka vunë qarkullim vurët e mullirit për me blu drithin. Me blu drithin. Mirë po mu më lidhë me këtë jazë, sepse e dashëra jeme, ishë bashkëshortja ime, ka qenë i kësaj familje që
e përseduaj dhe kanë përsedu këtë jazë, këtë mullim. Mullim e ujë. Edhe shoqja ime, ndjes pashtë, ajo vinë të këtu, se baba i punon të në mullim, mandin e vinë të këtu, në Levatu ka pas pen, ka pas ara, kumba, mbola, vinë të këtu shpesh. Edhe unë e visha në pësheftas, visha këtu, dhe më pëshefshan këtë jazë, tu ka pas drojnë, dherri ka pas, shenjë ka pas, unë më shefsha këtu, vetë me kontaktu me te, vetë me kontaktu me te, për mësë mëna pa baba i saj. Baba i saj rritë në mullinja atje, ajo delë ke kështë po delë në bashkë, edhe këtu të akojshan me ta, se mështine pak. E që shumë erë që të veshë me ta? Me të kështu, unë ka heshë ku isha letë, ja që isha në vitë mullinit të nuj, ajo delë ke në mullinja atje, mërë ke letën, nga njerë hip shaunë në mullë ose në arë, ajo hip ke një pen, edhe me një shami, me një gjem peri me ndil, u mërshin vesh në vetë me Facebook, u mërshin vesh. Eja, ku je, që ka po bërë, i kem pas, në ato shajat tonë, i kem pas, edhe shumë buku u mërshin vesh me ta. Dhe qka nëse familia juaj, ose ishë bashkëshortës huaj, do të kuptonin se ju po të koshit, endhe pa u feju, endhe pa u njohur familjarisht? O, mos e përmen ato, aty kësit kësa kica atje, po, shpëdu me jenë. Po, ka qenë gruja jo të ardhshme? Po kush e ka ditë që këtë do të bëhet e gruaja ime ashtu? Dhe do të thotë kjo që ju jeni njoft para se me u feju me bashkëshortën tuaj, ishtë bashkëshortën tuaj? Me ba, aj me hetu që unë kam një lidhje me te. Aj, ose mu ose ato në preki në eke, kokën e eke. Pra ndena nuk s'ken guzot, ashtu ashtu i qarë që shpërqyshe kini mbu ju sot u bot pralla zotit në për në për shirën, në për diskoteka. Ka qenë shumë, modhe ndalume ka qenë dashuria për një atë djali mirë. Ka qenë modhe ndalume. E dhavi madhë, kur ma ka përmend për herë të parë fejesën, ka thonë, e kom gjetë një vajzë për du me të fejua, i kom thonë, pritëm 24 orë. Edhe unë i kom thonë, shoqës, që ja kom shkruj letë, i kom thonë, shiqo, dhavë po dërë me në fejua. Diçka duhet me bë, unë nuk pranoj. Prap, i ke delë Shqipëri dhe nuk pranoj mu feju me tjetër femen. Edhe ajo më ka thonë, pritëm edhe më 24 orë, ajo ka bisedua me familje, me nanën e me motrën ka feju, ka bisedua dhe kemë vendosë me aqumësit. Më ka sugjerua me shku me marë daje në babës, e daje babës me hi me kërkuvë. Dore në sajna, bashkë me vdhamë ka shku, një herë, dy herë, streti o dërzu, edhe bile është, po është, nuk po du me thonë ato, se streti, ku kanë shku me lypë dhe ka ngullë kom që mësë më madhonë, ajo vajza i ka thonë onës vetë, apo hinë ti në odë, apo shpërshkoj une për hinë, për i thëmë babë që une, ose që ato, ose kom je vesh pantodhat. Edhe që kjo përduar kjo, edhe atërë baba i sajnë ndërzu. Ka me vesh pantodhat? Më bu djarë, mësë më martu kur, ose martu une për këte, ose kur s'ka më martu tjetër. Për kërkën tjetër, edhe baba aty o dërzu. Edhe ajdaja ka thonë ndëna, që u bërnja për herqikën se kjo, që aty o marrë vërë, si unë e kam lidhe. Që aty ku? Që është aj momenti kur o kuptu e lidhja e jime me të. E është rast i parë në këtë fshatë që kanë gjarë një shka ashtu. Mu ka pagu ajo, mu dhe ndalu mu ka pagu, sepse unë e mura, fatë e mura, ato që ke dashta, plus e mura një bashkëshorë të një bashkë ulltarë të jetës që rradhë kush e ka pasë. Edhe jemi i pari djallë i këti fshati që nusin kërë ku marë, e ku marë me vela. E ku marë me vela edhe ku marë në atë ko me makinë. Jo me kertë kuajva ose të kive, por me makinë e ku marë. Edhe jemi ku në lagë shumë, kemë për shpia ime dhe asojna kanë qenë 200 metra në vijin ajore lagë njona tjetës. Pra ta ne imi marrë vesh për darë dhe darë dhe për mollë dhe mollë imi marrë vesh me minila me shamia. Zotri Molliqaj, më herët të që po donë me më prallu para një për vedhe mbesave, por ju nuk keni bërë asë një mëkat, thjesht keni të reguar një rëfim shumë të bukur dashurie, me shumë sakrifica, shumë mundime për të takuar, i cili ka rezultuar me 4 fëmijë me të cilët sot besoj që jeni shumë krenar. 2 djem e 2 vajza, apo 2 vajza, 2 djem, se vajzat jenë përpara, 2 vajza e 2 djem. Një familje të shnosh, një familje të mirë, që edhe pse më ka vdek herët, shoqja, më ka lënë herët, unë e kom vendosë kur më s'u martu tjetër, vetëm për herët asajna që mes të binë fëmijët viktimë e martesës sime,
Po nëse është për mëra viktim, po bioni viktime tyne. Edhe fundi ka ardhë kështu. Ata më respektojnë, ata më duen, ata më qyrin. Unë të falenderoj shumë për këto rëfime që po i ndanë me shikues televizionin 21 dhe për reportajin Bres, edhe ndoshta me këtë rëfim të dashuris do të përmbyllja këtë reportaj. Faleminderit për emocionet që mi këthyt për 20 vjetë brapa. Faleminderit që keni marë mundin me arë këtu, dhe këtu, edhe faleminderit që më keni zjedh mua atë personaj për këto mbresat që ndoshta s'ko mujtë dhe në fund të ashtu që shodë ashtë për me shpre para kamerës edhe para juve, edhe para opinionit. Ishte knasi për mua, ishin mbresa shumë breslenca edhe për mu, të cilat po besoj që janë shumë breslenca edhe për të gjithë shikuesit tashmë të regull të reportajin dhe isë. Unë falenderoj shumë. Mene që është.